Albumi më i mirë popullor. Sërish tre të nominuar. Tre këngë të nominuara se janë pesë veta që i këndojnë. Është kënga Malli nga Shkurte Fejza, dueti Herlypser Mbret nga Shyrete Beluli dhe Mahmut Ferati dhe kënga Mos më kërko falje nga Motrat Mustafa. Atëherë, Shyrete Beluli dhe Mahmut Ferati. Dueti. Dueti i tyre Herë lyps dhe herë mbret. Edhe një duartrokitje miqtë e mi të dashur. Urime, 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 Shyrete urime për këngën dhe për look-un tënd. Vërtet dukesh shumë bukur. Urime. Urime Mahmut. Faleminderit gjithëve, në veçanti faleminderit shumë adhuruesve tanë. Faleminderit shumë, ju përshëndes të gjithëve nga zemra, dëshirojmë hala çmime edhe në të ardhmen. Mos mendoni që i kemi kry. Faleminderit. Ju bëni këngë të bukura dhe çmimet s'do të mungojnë. Urime, urime, urime. Juria njëzëri ka vendosur që albumi më i mirë i vitit të shpallet Herë lyps, herë mbret, kënduar nga Shyrete Beluli dhe Mahmut Ferati. Shyrete Beluli, Mahmut Ferati, urdhëroni në skenën tonë, ju lutem. Një tjetër çmim për duetin e mrekullueshëm. Pak më tepër duartrokitje ju lutem. Albumi më i mirë i vitit. Shyrete Beluli, Mahmut Ferati. Mirë se erdhët për së dyti, urime dhashtë Zoti vetëm me shpërblime. Unë mendoj se ky çmim është më i mirë, mendoj për ne këngëtarët. Unë kisha dashtë t'i përshëndes bashkëpunëtorët që e kemi punu këtë album, pra Fatmir Muja i cili i ka shkruar tekstet dhe ka bërë disa këngë me muzikë, mandej produksionin muzikor Emra Komi që na ka përkrah. Faleminderit shumë. Ko ka vetëm një asi, unë kishe dyve, po na jep. Njëri do të mbajë statuetën dhe tjetri mirënjohjen, vitin tjetër e ndroni. Ishte një album. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si të kemi një artist të tillë në këtë event? Kismet, mendojmë që do të kemi diçka, po s'pari ju përshëndes të gjithë, kalojmë sa ma bukur, sa ma mirë. Bashkëshortja dhe shumë mirë ke bërë që nuk e lënë vetëm. Është obligimi i përbashkët i jetës sonë. E dukeni për mrekulli si çift, nuk e di unë çka kohë po e parë bashkë. Flasim në evente. I ftuar, i nominuar, çfarë do bëjmë aty brenda në show? Mund ta zbulojmë pak këtu? Zbulimin nuk e jap unë, zbulimin e kanë dhënë ata që kanë votu, ata do ta prezantojnë sonte se çka atje. Okej, kaloni sa më mirë dhe sa më shumë fat. Patjetër, faleminderit gjithashtu. Faleminderit shumë, ishte artisti i merituar Mahmut Ferati, natyrisht së bashku me bashkëshorten. Çmimi popullore. Çmimi popullor për artistët meshkuj. Kush tjetër përveç se i madhi Mahmut Ferati? Urime. Çmimi për ty, statuja dhe çfarë të duash mund të thuash. Po, faleminderit shumë. Ju përshëndes të gjithëve. S'pari përshëndes ata që ma dhanë çmimin, Ziko, Zhurma Show, përshëndesim me duartrokitje. Përshëndes të gjithë ata bashkëpunëtorët e mi që kemi punuar për këtë këngë. Është Raman Kryeziu nga Shkupi, Vizioni Libonia, Si dhe MC Beka është freskia e këngës që duhet ta përshëndes. Faleminderit shumë.